Një ditë përpara se partitë politike të dorëzojnë listën e kandidatëve për deputet, kreu I shtetit Ilir Meta ka një apel për të gjithë subjektet. Sipas tij, në lista duhet ketë më shumë figura me integritet dhe sa më pak biznesmen, ndërsa nuk preferoi të komentoj kandidimin e inxhinieres Luljeta Bozo dhe doktoresh Najada Çomos. Nuk kam asnjë koment për asnjë parti, vetëm kam një lutje, ju lutem, sa më shumë pedagoge dhe pedagog, sa më shumë të rinë të arsimuar dhe patriot, sa më shumë figura të pastra dhe ju lutem shumë sa më pak biznesmen në kuvendin e arshëm të Shqipërisë. Jo se kam diçka me biznesmen me si për Marsit, por është e rëndësishme që në kuvendin e arshëm të kemi njerëz me integritet që kanë të parin në interesin publik, interesin kombëtar dhe interesin qytetar. Nuk do të hy në emrat e edhe së më intereson të asi partia. Për kreun e shtetit, këto zgjedhje janë shumë të rëndësishme, pasi ato do të përcaktojnë fatin e integrimit të vëndit në bashkimin e Europian. Janë zgjedhje shumë të rëndësishme për 100 vitet që vinë, sepse është një moment kyç për të ardhmen Europianit të Shqipërisë dhe ne dim se krye kushti I kësaj të ardhme Europiane ka qenë prekohësht çështja e zgjedhjeve dhe tani mbeten vetëm pak javë për të kaluar një test të madhorit, që jam I sigurt do ta kalojmë me hirë me pahirë në kuptimin më të mirë të kësaj fjale. Këto deklarata Meta I bëri nga Korça, ku uroi dhe mësuesit për festën e 7 Marsit.